Shtetet e bashkuara po ndjekin një politikë sankcionesh për të ndëshkuar politikane e biznesmen të korruptuar dhe që të nojnë stabilitetin në Balkanin përëndimor për mes sankcioneve. Shtetet e bashkuara synojnë individ të lidhur me shkelje të rënda të të drejtave të njëriut, korupcion dhe minim të demokracis të gjitha pasurit e një individit të sankcionuar në shtetet e bashkuar ngrihen përveç kësaj të gjitha kompanit e lidhura me to janë gjithashtu të blokuara. Në Balkanin përëndimor, Bosnia e Cegovina dhe Serbia janë vëndet më të sankcionuara, por në list janë edhe ishë zyrtare biznesmen nga Malizi, Macedonia e Veriut e Shqipria bosnia Hercegovina kryeson me Milorad Dodik, i cili mori sankcionet e para nga Departamenti Amerikani Thesarit në janarin e 2017 për mos respektimin e vendimit të gjukatës kushtetuese. Në janar të 2022, Departamenti të Sajt i Shtetëve të Bashkura publikoj një listë të, të ziruar sankcionesh për akte korruptive që përfshinin Milorad Dodik. Aktivitetet destabilizuese korruptive të Milorad Dodik dhe përpjekje për të përmbysur marveshje në pashis të dejtonit të motivuar nga interesa vetjake të cilat kërcënojnë stabilitetin e Bosnje dhe Ercegovinës dhe gjithë rajonit ta nën sekretari shtetit për terrorizmin dhe inteligencen financiare të shtetëve të bashkuara. Në april të 2022, Milorad Dodik u vendos gjithashtu në listën e sankcioneve të mbretërisë së bashkuar së bashku me Zheljko Zvijanovic. Sankcionet të cilat përfshin ndalimin e udhëtimit dhe ngrirjen e aseteve janë të parat në në regjimin e sankcioneve të mbretërisë së bashkuar për Bosnia dhe Hercegovinë në njoftoj qeveria britanike. Në shtatorin e 2018, shtetet e bashkuara vendosën në listën e zez Nikola Spirit, deputet nga partia e Milorad Dodik për përshirën e ti në korupcion madhor, tha Departamenti Shtetit. Fadil Novalic, ishë kreministër i Bosnjë e Cegovinës, ju shtua listës e sankcioneve në të të 2022 për keqë e të dënave personale të pensionistve dhe për përfitime për partinet i politike për para zjedhve të 2018. -tës. Me një mdhjetë pritë të 2022, Departamentit e Sajt i shtetëve të vërshkora publikoj një tjetër list sankcionesh për vepra penale të korupcionit e cila përfshin 7 persona nga Valkanit përndimor, njëri prej të cilve është edhe Gordan Tadic, ishkru e prokuroria e prokurorisë të Bosnjërës e Govinës. Osman Mehmetagic ish drejtori agjensisë e inteligencës dhe sigurisë të Bosnjërës e u fut në listën e Zezë në mars të 2023. -t. Milan Talegja, ishë kretari këshidhe të lartë gjysor dhe prokurorit Bosnjë-Hercegovinës. A i ju vendosë në listën e sankcioneve në janarin e 2022 për përfshirën e ti në aktivitetet të rëndësishme korruptive, si pas një deklarate të nënshkruar nga sekretari Amerikani shtetit Anthony Blinken. Dragash Stankovic, drejtori administratës për qështë juridike dhe punësore të Republikës Sërbska, është nën në sankcione që nga marsi i 2023-it. Ndërkohë për të ndalur në Serbi, Aleksandr Vullin, drejtori agjensi së siguris informative të Serbisu sankcionua me 11 korik të 2023 -të për korupcion dhe përfshirje të dyshuar në trafikun e drogës dhe lidhje me rusin. Nën në sankcione që nga 21-tori 2017 është edhe Slobodan Tesic, një, trafik, një nga trafikantët më të mëdhenjë të armëve dhe municioneve në Balkanë. Në 2019, në shtetet e bashkura ziruan masat për një mdjetë kompanit të tjera dhe nënd individu të përdorur nga teshi si ndërmjetës për t'ju shmangur sankcioneve. Ndërko, i përket Kosovës, Departamenti Amerikanit e Kësarit ka vendosur në listën e sankcioneve Milan Radojqic në nënkretari listës serbe. Partia kryesore serbe në Kosovë, përveç Radojqic, në listën e zezi janë future dhe Zvokno Veselinovic, biznesmen nga veriu i Kosovës dhe vlajti Zarko Veselinovic. Përveç të treve, me të njëjtin vendim janë sankcionuar dhe 10 persona të tjerë. Milan Radojqic dhe Veselinovic janë identifikuar si antar të rjetëve të korupcionit të lidhur me krimin organizuar në dërkomtar. Kras të njëtave akuza në list janë dhe Zdejko Bojic, ishë shefi policisë të Kosovës për Veriun dhe Marko Roshic, i akuzuar për rastin e vrasjes Oliver Ivanovic. Në të njëti në grup në nësë është edhe Radule Stevic, një nga si për marsit, nga veriju i njohur për marjen e tenderave të shumë nga institucionet e Kosovës për projekte të të ndryshme infrastrukturore në veri të Kosovës përveç këtyre individve. Lista e sankcionave amerikane përpshin bëj 20 kompani të ndërlidhura me baza në Kosovë, Serbi, Kroaci dhe Bulgari. Ndërsa në Macedonit të veriut kretari i bashkisë strugës Ramiz Merko i bashkimit demokratik për integrim u fut në listën e zez të shtetëve të bashkura për korupcion dhe ndërhyrje në proceset gjysore, njëftoj Departamenti Shtetit në 20 qërshorë. Më herët, në listën e zezi ishte futur Nikola Gruevski, ish krej i Macedonisë së Veriut, Sasha Mialkov, ish drejtori i drejtorisë e inteligencës financiare të ministrisë të punve të brëndshme, Nikola Gruevski dhe Mialkov janë në në sankcione që nga një mdjetë pridit 2022-shit. Dhe primet e tyre kanë minuar shtetin e së drejtës institucionet demokratike dhe proceset publike në të dyja vëndet dhe kanë dëmtuar besimin e publikut në qeverit e tyre thuhet në arsuetim. Ishë Kriminister Nikola Grevski është dënuar dhe mbetet i dyshuar për disa raste të korupcionit a është në nakuz për shpërdorin dhe tyre pastrim parash e veprat të tjera gjatë kohës të ti si Kriministeri Maqedoni Sëveriut Veriut mes viteve 2006 dhe 2016. Nikola Grevski t'ju dha azil në Hungari në nëntorin e 2018 tjetës pas ju dënua me 2 vjetë burg për korupcion në rastin tank dhe e të palishme të një Mercedes i luksoz me shpenzimet e qeveris. A është akuzuar edhe për disa rastet e tjera të përshira në organizimin e dhunës në kuvënd me 27 për jëtë 2017-ës. Departamenti Amerikani thesaj ka sankcionuar të mërkurën Jordan Kamchev nga Macedonia e Veriut me arsuetimin se ka abuzuar me pozitën që ka pasur si pas zyrës të kontrolit të aseteve të huaja brënda Departamentit Amerikan të theksarit, Kamchev është përfshirë në aktivitetet korruptive dhe e ka quar për para një agend egoiste në kuris të institucioneve dhe qytetarve të Macedonia e Veriut. Në janarin e 2022, Kamchev është liruar nga paraburgimi me një garanci bankare prej 11 milion eurosh. Ndërsa në Malë vetëm Zvetozar Marovic është zyrtari, ishtë zyrtari lartë i partisë social, socialiste demokratike të Milo Gjukanovic, i cili sundoj Malën e zi për tre dekada. A i është i vetëmi i Malazez në listën e sankcioneve të thesarit të shtetëve të bashkuara. Në komunikatën e Departamentit të thesarit tuet se Marovic u sankcionua për përgjësi ose bashkëpunim dhe përshirë të drejt për drejt ose të tërthort në korupcion në lidhje me Balkanin përëndimorë. Ndërsa saj përket të Shqipëris, i pari që përfundoj në listën e zez të shtetëve të bashkuara, ka qënë ishë prokurori për gjithër me Shqipëris, Adriatik Lala, i cili u shpalë në ngrata me 14 shkurt të 2018, po në të njëjtin vit, pak muaj më vonë, me 16 prill shtetet e bashkuara vendosën në listën e non gratave ish deputetin Tom Doshi e më 30 korik të 2019-ës u vendosë në listë e Van Gjushdako ish krej bashkjaku i Durësit me 26 maj 2021 shtetet e bashkuara sankcionua dhe ish krej ministrin Sali Berisha ndërsa më pas me 11 prill 2022 në listën e zes të shtetet e bashkuara përfunduan dhe ish deputetja Qifra Kipi dhe biznesmeni Yudhin Droqi.